Hale, po ç'a bone? Kene laptop këtu rrë për shtëpi se do ta blej. Rrë për shtëpi. Se rënë shekar për kish loqit. Me qanë flore. Ka sa fort me flore. Qa brother është këtë Rolex shto dhe në fej Kosovë më rrë për shtëpi. Se laptopi sheku. Zonja. Ore, zëmra, o vllai, qa bëre ti? Si të ka motra jote ty? Ore, një MacBook doja unë ato që të kishe nxjerrat. Ore, po sa i mirë që shohje ti, ore, si të kisha parë më para unë ty? Prit që ke sekund. Ore, shejtan! Po qa bëjë në hiq që jam këtu te Genis Computer, po blej një kompjuter. Kishe gjë ti? E o mirë, hajtë se flasim pastaj. Jo, brazer, zbeno, miro. Jo, dhe të mira një laptop, qa janë këto, laptop, laptop, kompjutriçka, lapitka, qa keni këtu juve? Se më kanë thënë i keni të mirë. E po ta, më në sam që kanë bërë me të prekur të tëra këto, brazer, zbet kështu, po ku e ka tastierën kjo? Kjo është tastiera. Be, jo, nuk dua këtë një tjetër, okej, një tjetër. Brazer, miru pafsh. Më mirë me ty dhe fukara. Qa bëni mo? Erdha nga Gjirokastra për të marrë laptopun me këste mo. E, mi tregore një herë një ato laptopet mo. Dru, që është ky laptop mo? Sa i madh që është mo? Ama prini në gjysmë këtë mo.